për ta nxitur skuadrën. Me sa duket stadiumi e vuajti shumë. Do të shkojë Murati për skelën, e ka marrë Buku. Do të bravo! Ka kushtuar Rakmi. Gol! Gol! Ka përfunduar pasinë së Loshko. Topi i goditur nga Ati Rakmi. 1-0. Një set e një minuta loj. Spartello Roporici. Një gol spektakolar. Spektakolar për të abonirë organizimit. Profesor Roporici, diqeni, do betë Murati, ja kukur, shikoni skele të fakë klasi, ka këtëruar me atë topin, do betë, në shkon të tatimin e parë, portieri, Orqini Gopor, nuk mundet do të ndalë Rakmin. 1-0 dhe festa, shpërthen Loro Porici, është rikëtyre, pasi për jubët qapë, Altin Rakmi, është rikëtyre me gol, është rikëtyre me një gol, dhe pringet e rikëtyre, një trajnje gjerman,